Syri i ti ishe më shumë se sa a i joni. Dashuria për të bukrën nuk ka kufi, ndërsa këto momente na i sjell një njeri si kushtrim tërnava. Nga fotografia deri tek filmi, kushtrimi mbetet një nga mjeshtrit më të mirë të vendit, edhe jo vetëm. Këtë rëfim na i sjell kushtrimi ynë. Zafiri Pari Mëngjesit është profesor Qazim Berisha, i cili vjen për të na informuar më shumë rreth librit. Arsimtare dëshmor dhe martir të rënë në luftën e Kosovës për gjatë vitit 1997 dhe ati të 99. Mos e harroni rubrikën Shije me Adean, ndërsa mësafir të radhës në ora 7 do të jenë përfaqësuesit e motokros Kaçaniku dhe flasim rreth një supermot mitingu të motociklistëve që pritet të mbahet me 21 maj në qytetin e Kaçanikut. Krejt për fund, vjen rubrika mod, ku në studio vjen Lumnie Bajrami, kreatore çantave të punuara me dorë. Shihemi nesër në ora 7.